Ushtrimi 2, mbas ushtrimit të balancës dhe të ekuilibrit, për të gjithë juve që nuk mundeni të vini kufi akoma dhe në njerëzit më të dashur. Do imagjinoni çdo ditë në mëngjes, si kur jeni në qendër të trurit tuaj, të vetes tuaj në një qendër, do t'ja u tregoj këtu është në një fushë stadiumi dhe është vend i përshtatshëm që ta shikoni. Si kur jeni në qendër dhe rreth e rrotull jeni një rreth i cili është rrethi që të mbron. Imagjinojeni ky rreth të jetë me flakë, me energji që të mbron ty, dhe asnjë person nuk mundet të kalojë rrethin të vijë drejt jush nga ana energjetike, por ajo do ta shikoni dhe persona që nuk do t'ju afrohen akoma që ata ju ishin vampir dhe ju thithnin energjinë, do arrin të largohen me këtë ushtrim, provojeni çdo ditë në mëngjes dhe do shikoni rezultatet. Ndërroje, imagjinoje se kur je në mes të këtij rrethi, rrethe mbanë, ndërroje që është flak që të mbron. Është energjia e Zotit që të mbron. Dhe asnjë person që nuk ka energji të pastër nuk mundet të kaloj këtë rreth, sa ai që kalon mund të digjet. Dhe thuaj, jam në qendër time me dorë në zemër. Jam në energjinë time dhe sot vej kufin të fuqishëm për të gjitha ata persona që kanë patur energji negative, tash e theme, kashimejet, çfarë do, dhe kanë patur zili, çdo gjë që mund të më kenë thënë, mund të më kenë bërë, dhe që sot e tutje asnjë mendim i keq, asnjë energji negative nuk kalon në energjinë time. Jam e mbrojtur nga Zoti dhe ndërroje flakën anë mban, po ta tregoj si është dhe rrethi anë mban dhe këtu në qendër që jemi. Ndërroje që je në qendër të këtij rrethi dhe anë mban, po ta shikosh, anë mban ka një vit të bardhë dhe është në formë rumbullake. Çdo të thotë kjo, këtë të gjithë të formë rumbullake që e shikoni, është kufiri që ke vënë me të gjithë personat energjetik. Dhe ndërroje këtë rumbullaken, këtë vijën, këtë kufirin që e ke me të gjithë personat, akoma me personat e familjes tënde, akoma me burrin dhe me gruan tënde, që flen në krevat, sepse asnjëherë nuk e dimë çfarë ka kaluar, çfarë është çdo njeri. Dhe këto janë në mënyrë energjetike, janë të nëndërgjegjes, sepse shumë persona nuk e dinë që janë dhe vampir të energjisë. Thjesht provojeni këtë ushtrim dhe të shikoni sa e sigurt do ndiheni dhe çfarë do ndryshojë nga ju. Provojeni një muaj, po për mua bëheni për ditë para se të dilni nga shtëpia, të shkoni në punë, të shkoni për kafe, të takoni ndonjë person. Akoma dhe kur qëndroni në shtëpi, nuk të t'ju largoj nga njerëzit që janë në energjinë tuaj, që kanë qëllime të mira kashijush, por do largohen energjitë që ju kanë thithur deri tani. Provojeni dhe më shkruani, më komentoni ose në privat çfarë rezultate patët. Dhe shpërndajni këtë video dhe në njerëz të tjerë, më ndiqni në Facebook, në Instagram, në YouTube, shpërndajni këtë video se mund të ndihmoni dhe një person tjetër. Dhe çdo gjë që shpërndahet vjen tek ju e shumëfishuar, e bukur. Nëse keni energji negative dhe shpërndani negativitet, ato do t'ju sjellë universi. Është ajo ligji i shkakut dhe i pasojës, prandaj çfarë japim na kthehet mbrapsht. Këto nga ana ime, ju dua shumë, ju përshëndes, përqëndroni tek vetja, bëni atë që ju dëshironi dhe të shikoni që të gjithë njerëzit do jemi mirë, sepse kur një njeri është i kënaqur me veten e tij, mund të japi dashuri, mund të ketë oreks për jetën. Ju dua shumë, ju falenderoj.